Un jam king būsi. Ambon arm. Pa, bon sekret. A ke gjuajtur ndonjëherë me arm? Pa, me sakit të les. E me në të shkit. A pëlqen armët? Vesh vehtja pëlqen. A ke qenë ndonjëherë në stacion policor? Pse? Veç. Kur ishte hera e fundit që ishe në polici? 25 qershor 1700. A je dënuar ndonjëherë dhe për çka je dënuar? Po, ama nuk e di për çka. Nëse do të ishe dëshmitar i ndonjë krimi, a do e kishe raportuar atë? Jo, ne jam shafi kryet për me. Nëse është një vrasje me sytë tu, por dora si kërkon nga ti që të mos flasësh, e në shkëmbim të kësaj t'i ofron $1,000,000, a do t'a raportoje në polici, apo do të preferoje t'i marrësh $1,000,000? Ta së të në bëllë janë.